Zgjedhjet në Shkodër. Jemi në prag zgjedhjeve. Si e shihni situatën? Situatën në Shkodër e shof me një optimizëm dhe të sigurt se Shkodra do të triumfojë siç ka ditë të triumfojë gjithmonë mbi pushtuesit, mbi diktatorët dhe diktaturat. Kësaj here, Shkodra do u japë leksionin më të merituar atyre që menduan se mund ta nëpërkëmbin. Nuk është Shkodra më bastion i djathtë, ju frikëson kjo gjë? Shkodra është bastion i përjetshëm i vlerave të konservatorizmit, i besimit tek Zoti, tek familja, tek atdheu. Pra, këtu këto vlera nuk kanë vdek kurrë dhe nuk vdesin kurrë. Dhe këto janë vlerat e këto janë vlerat themelore të lirisë, këto janë vlerat themelore të konservatorizmit, Shkodra është djepi i tyre. Dhe Berisha, zot, zoti Spahi ishte në SPAK, sot shkoi për gjykim, një prej eksponentëve më të ditën që ju përkujtoni Ju dëmton Partinë Demokratike në Shkodër? Na nderon. Zoti Spahia na nderon. Dhe shpejt qytetarët e Shkodrës do marrin vesh. Se kush është ai që i qeveris aty? Se ç'përfaqëson bashkiaku i Dobraçit. Do ta marrin, do ta mësojnë shumë shpejt. Ju ja, ju jap fjalën unë, ju jap fjalën që do ta qytetarët e Shkodrës do e mësojnë shumë shpejt. Se ç'përfaqëson Beci i Dobraçit. Pra, kurse, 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 Bardh Spahia shkon në SPAK se ka zbatuar ligjin, ka mbrojtur kodin. Kodin e një zyrtari i cili nuk mund të pranojë delinkuentë në administratë. Pra, kjo, ai, ai proces na bën nder të gjithëve ne, dhe i bën nder Shkodrës dhe çdo qytetari. Kur thoni së shpejti, keni një dosje? Tani, e vërteta është që ka një dosje tmerrësisht të rëndë për Benet Becin, me të cilin e mban peng Edi Rama. Por, por, ne jemi kundër politikës pengjeve. Okej, okay, Hape rrugën.